Më qapis ka gërdhën si. Ose ka ndo, jo, mos ka ndo një problem, po thot. Na është ta ka problem e rjet, këtu, kompjuter temin. Okej, okay, shipes, po bëjmë i gore kësiri, okej? Okay? Dhe me thonë, po ja bëjnë a pytje, shipe, qysh janë? Se më fani shipe pak, këm lujt i gore, porës, që i këm thonë, nashta, amo tash këmë bon preciz, okej? Okay? Dëvërtita, dhe me thonë, përgjigjet e vërtita. A është i vërtit, po. A, a i koma shumë se 30 vjetë, jo. A jetën në Amerikë, jo. Qaj karakteri, atë një ty personalisht. Oh, ta u lonë të në njo, ma qenë. Ma... Vete, se ne ditë kom janis me le. Jo, sëm një ta u lonë të mund se... Një ta u lanë të është. O ta u lanë. A është karakteri të femën, o jo mo. A është youtuber, po. A është musliman, po. A është pi Kurdistan, a me qëtë Kurdistan na ke... A është... A është karakteri... Jo, së është. A fol arabisht. A... jo. A bën video për gaming, yes. A ka link të këtu ka shqiptare, po. A ka qaf me lytë Roblox, po. A është për Kosovës, po. A është fanë si horrorit, po. A ka qaf karakterit me bon, po thëtë lojna horror. E, kjo që isha të tash me nëzon. O, mos mama buzën është në telefon se jetë të më këshur në YouTube e ti. Bëma like aty. Bëma like video në që po më këshur horror. Që shqipe për këshur video në teme, edhe po pyta ka qaf horror me lytë. Po, valla, ka qaf. E gjeti shipe, I think of ta holan ta bazaj, po thot po menej për qëton kje e të menuti. Bravo të këft, yes, po ja bojna yes shipe, ka meritu e një shuplok go yes. Që ja pet error po thot, po error se kry ti e kishe error krejt, dhe ek ma këtë farë sa që në kryje të flingës se po të roki, kështu ati shku gjujt. Shipe të minja e vrejtet se pak kumbo shako shipe, se në realitet këtë akinatorin duhet me përdor, çdo pytje që e bën kry duhet me po sakt. A mu në shqipe kisha që pak me nguc, kur më thoi ke adin originën, tu ka një këneja bëjshem nashta, adin kisha spedi. A në realitet shqipe duhet këti me jadhon zhdo përgjigje, zhdo pyte që e bën këj përgjigje në sakt, bro, adin se këj qashtu mundet me gjithë. Kështu që thash për zdy tjerë që nisa me i kumbo përgjigje dhe me thonë fix që shduhet. Kështu që shqipe dhe mi janë, qësë ju ka pëlqy që kja muni me lo, një like, një comment, një subscribe, bëni një subscribe kur shumë ka po bro.